Ja pra jemi këtu së bashku, drejt për drejt në studio radiolinje me musafirët që kemi në lidhje, kështu që do të fillojmë me njëre bashkëbisedimin, sepse kemi në Hollandë, kështu që mos pret musafirë, o shumë rëndësi dhe mos presin gjitha ata që janë në të kyqër mu tani në Net Radio, në FM, 158 MHz, në F, në DAB, në Facebook, streaming, Instagram, gjithar valit, ose rjetet ku jemi aty, duke i thënë me njëherë mirë mram, Orjeta, mirë se dëgjohemi. Mirë mbroma për juve si prezantues të emisionit në radio në Rilindja dhe të gjithë dëgjuesve tuaj. Faleminderit, ne dëgjohemi shumë mirë, edhe ty dëgjohemi shumë mirë, kështu që më njëherë ju kemi prezantuar pra pak në pika të shkurta për shoqatën edhe për punën që jeni duke bërë. Ju kemi përcjellur besa edhe kohë gjatë duke punuar dhe duke vepruar shumë bukur, disa punë që janë me të vërtet me vlerë shumë të madhe. Kështu që duke filluar mas pari, Orjeta, të na tregosh pak për shoqatën, kush është dhe kur u themelu? Po, për dëgjuesit, për shqiptarët anë mban që dëgjojnë radion tuaj, doja t'ju informoja për shoqatën tonë Humanizmi FFSH Forumi i Femrave Shqiptare, e cila është themeluar në Korrik të vitit 2017 në Suedi. Fillimisht ne si admine, si një grup grash anë mban botës, ishim me aktivitete të ndryshme private për të ndihmuar në vendlindje, e pam të nevojshme që ishte e udhës që të bëhej një organizim më i mirë i këtyre ndihmave që bënim në mënyrë private fillimisht, të themeloj një shoqatë dhe shoqata ka të mirat e veta, sepse në ndryshim nga ndihma që jep çdo njëri prej nesh në mënyrë private, ndihmën me shoqatë bën në mënyrë më të organizuar, kontrolli është më i rrept dhe rastet që merren normalisht janë me të vërtetë raste të rënda, dhe normalisht kontrollet bëhen edhe te qendrat sociale. Kjo ishte domethënë nevoja e themelimit të një shoqate në krahasim me ndihmat që jepet, që jep çdo njëri prej nesh në mënyrën private. Tani, shoqata është themeluar si thash në Suedi, në Korrik të vitit 2017, tashmë u bën një vit e gjysmë. Në këtë një vit e gjysmë janë marrë 14 raste për banim, domethënë për shtëpia. 3 raste tani tashmë janë duke ka nisur ndërtimi i shtëpive apo tremë janë marrë raste dhe po punohet në atë drejtim. Tani pak ka qenë koha e keqe në Kosovë, duke pasur parasysh borën që ka rënë, nuk ka qenë mundur të vazhdohen në disa prej këtyre rasteve ndërtimi i shtëpive, po sapo të na jepet mundësia me anë të, do të thonë, kushtet klimaterike të përmirësohen, do të vazhdojë ndërtimi dhe do të jeni të gjithë dëshmitar të dhënies së inaugurimit të çelësave, dhënies së çelësave për këtë shtëpi. Telia, si thash, gjendet në Suedi. Në krahasim, apo themi si qëllimi joni primar, kryesor, si duke qenë vetë nëna, gra, dhe duke ditur nevojën e madhe që kanë shumë femra, apo ndoshta edhe meshkuj, duke pasur familjar me aftësi të kufizuar, apo nënat me jetim, ne kemi vendosur që vetëm këto dy kategoritë ndihmojmë. Pra, vetëm familjet që kanë antarë me aftësi të kufizuar në mesin e tyre, pra në një rast të tillë burri apo gruaja nuk ka mundësi të punojë, sepse njëri prej prindëve duhet të përkujdeset për zotrin që apo fëmin e tyre që e kanë në këtë gjendje apo pjesëtarin familjar. Dhe në rastin tjetër kur mungon njëri prej prindërve, pra, to janë dy rastet më të rënda. Sa e kemi ne për krahin, do thoni juve, të shoqatave, të rrjeteve të tjera, neve këtë Humanizmi FFSH është një faqe, është
ka faqen e vet të Facebookut, që jemi një grup i madh grash, forumi i femrave shqiptare që tashmë kam mbi 27.000 pjesëtare, donacionet që vinë në shumë nicë në rastëre vinë nga gratë, por edhe nga burrat, sepse faqen, në faqen tonë ka shumë donator të ndryshëm të cilët e shohim punën tonë dhe na përkrahin. Në ndryshim me shoqatat e tjera se ju dëgjova pak më herët dhe thashë që ka dhe shoqata të tjera humanitare, pa dashur të përmend emrat e tyre, dua të theksoj që neve si shoqat jemi të gjitha vullnetare në këtë shoqatë. Pra, asnjëra prej nesh nuk ka përfitime personale, ne të gjitha si admin, unë jam thjesht një zëdhënës apo përfaqësoj në këtë moment këtë grup të madh grash, pa dashur që normalisht që të përmendim emra së kush edhe tek, sepse e kemi edhe këtë prioritet që puna të vazhdojë dhe nuk është e rëndësishme të dihet një emër apo dy apo tre se kush është kryesori, ne jemi të gjitha bashkë. Neve pra punojmë në mënyrë vullnetare, mundohemi vetë edhe me donacionet tona private të shtojmë fondin dhe të kontrollojmë çdo cent, çdo euro që del prej shoqatës. Kemi shumë, po thuaj se kemi fare mbështetje nga komunat në Kosovë, pavarësisht që puna është duke u bërë, shtëpiat janë duke u ndërtuar. Unë mund të përmend shumë e shumë raste që janë ndihmuar në këto një vit e gjysëm, janë ndërtuar, si që thash, pra, janë marrë 14 raste për ndërtim shtëpijës dhe vazhdojmë, përveç që në Kosovë kemi shpërndar pako ushqimore në kohën kur ishte Bajrami, Vitiri, gjithmonë kemi qenë aktive, për shumë për Bajram kemi shpërndar 250 pako në gjitha troje shqiptare, Preshev, Medveq, dhe më thonë në këto komunat jashtë Kosovës, në Kosovë, Macedoni, Shqipëri, pra gjithandej anëmbanku ka shqiptar. Rastin e fundit kemi marrë një familje në Kukës, dhe kemi, sepse kemi parë që gjendja në Shqipëri është e mirueshme. Për këtë arsye kemi vendosur që jo vetëm të ndihmojmë jo vetëm në Kosovë, po aty ku është e nevojshme. Orjeta, me të vërtet shumë bukur, edhe është një knasi shumë e madhe këtë vullnet që keni pra dhe që punoni, sidomos kur i përmende gjitha ta mia antar ose shoqe ose nëna, motra, qika, gjitha ta që jone, plus burat, është shumë rëndësi kjo me qenë për shembull dhe inkuadruar, se duhet mos tjetë kjo për shembull një dalim, duhet gjithë të ndihmojnë asoj shoqate ose ati njeriut që bën këtë punë, sepse shumë ma letë është edhe për ju, mirë po edhe ma shpet i kryni edhe ato projekte që fillojnë në rastet që i keni tani. Mirë po, iniciativa e kujt ishte kjo pra që të fillon? Tha që ishte bërë në Suedi në vitin 2017. Si filloj kjo iniciativa për shkakun, sepse kjo është edhe një lloj rjeti, me këtë e bëni ju edhe një rjet femërore për shkakun për diasporë. Kush ishte iniciatori? Unë tash pa përmendur emra, sepse personi apo personat që e kanë nisur këtë nuk duan të njihen me emra, nuk i japin, nuk e vlerësojnë dhënien e emrit, apo të themi kështu që të dihet në gjithë botën, jo sepse është ka ndonjë arsye apo tjetër, po ne të gjitha jemi nëna, jemi gra, jemi familjare, dhe këtë punë vullnetare bëjmë me dëshirën më të madhe dhe vullnetin më të madh, pa dashur që emri të dalë si emër, të themi kështu për të njohur botërisht. Thjesht ne e bëjmë me zemër, me shpirt, dhe nuk është e nevojshme të dihet se cili apo cilët persona e kanë nisur këtë iniciativë. Kjo është një iniciativë mbar kombëtare të gjitha grave shqiptare, dhe unë do ta mbyllja kaq këtë sa për sa i përket shpjegimit për se si është nisur kjo shoqatë. Shoqata është nën kontrollin e shtetit suedez, kemi hapur degën tashmë edhe në Kosovë, jemi në punë si për të hapur dhe degën në Zvicër.
Unë dua t'i falenderoj për zemërsisht të gjitha kontribuset nga Norvegjia për donacionet me VIPs. Sepse sa po shpërndahet rasti i parë, Norvegjia, ju e përmendët më herët Berina Belegu, është e para që jep më një herë deri në detaje të gjitha VIPs-at i deklaron dhe dua ta falenderoj jashtë mase motrat dhe vlezrit tanë që nga Norvegjia janë aq shpejt të sensibilizuar duke pasur parasysh situatën e rëndës në, në trojë shqiptare që me një herë të japin kontributin e tyre dhe nuk është më rëndësi se sa jepët, është 10, 20, apo nëse ju e keni me kruna, po 200, 300, apo edhe 100 kruna, ta ka mundësi zë njëri jep me zemër dhe dëshirë të madhe për të ndihmuar atë që mundet ta heqë nga familia e ti, është lek djese, kur i thonë, që që ne vlerësojmë shumë edhe doja ti përshëndesja dhe ti falenderoj me rastin që jemi në radion tuaj live. Falënderit Orieta, ajo po ajo ishte që na tregoi edhe bukur e shpjegoi për shembull punën juaj dhe shoqatën edhe për atë ne kishim dëshirë pra më një herë që të bëjmë një lidhje telefonike ose një intervistë në kësaj lloj. Mirë, siç thash pak më herët, është kënaqësi shumë të kemi musafir kësaj lloj, e sidomos kur kemi edhe disa të tjerë që na presin po ashtu nga Kosova, ku do ta bëjmë një bisedë, bashkëbisedë edhe pak më vonë disa musafir këtu në studio. Keni shumë përshëndetje edhe me të vërtet edhe falënderime, lavdo ata gjithë ato që vijnë këtu në Facebook. Normal, pyetja është kështu, ta përfundojmë këtë bisedë bukur, mirë po duhet ta dim se në çfarë mënyrë mund të ndihmojmë, në çfarë kontributi mund ta bëjmë, për shembull përveç hollave, çfarë kontributi tjetër se radion mund ta dëgjojnë edhe në vende të tjera edhe janë në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni edhe në shumë shtete të tjera. Po, unë doja të shpjegoja të gjithë njerëzve që janë duke të gjithë shqiptarëve kudo që janë që po na dëgjojnë në këto momente. Neve përveç donacioneve që jepen në raste të ndryshme, kemi edhe një lloj antarësimi vullnetar. Njerëzit e bëjnë këtë në mënyrë vullnetare, të drejtë për drejtë, llogaria e bankës së shoqatës tonë Humanizmi FFSH, Korumi i Themrave Shqiptare, është, do të thonë, është edhe në fondin tuaj mbrapa, kështu që mund ta shikojnë çdo njeri që dëshiron të ndihmojë në këtë mënyrë siç e bëjmë ne, në mënyrë vullnetare pa asnjë lloj interesi privat dhe thjesht me donacionet apo me shpenzimet tona i mbulojmë të gjitha. Sepse ne punojmë në vendet të jashtë ku jemi, në Londër, Holland, Belgjikë, Gjermani, Suedi, Zvicër, Kosovë, nga të gjitha anët, Francë, bile edhe nga Amerika vinë donacione. Dua t'i falenderoj të gjithë donatorët për çdo euro që kanë dhënë. Pra, dua t'i them çdo njeri që dëshiron të kontribuojë, të bëj për veten e tij, domethënë një lloj kontributi mujor. Pra, që për një shumë të caktuar e kalon në bank, kështu e kanë bërë dhe shumë antare tona. Në këtë mënyrë ne kemi para në fond për ndihmat imediate të menjëhershme në momentin që siç ishte koha e druve, domethënë që u shpërndan në Kosovë 250 kub dru për 50 familje në nevojë, tash ti von prapë edhe një herë ushqime dru edhe 10 shporet druri për njerëzit që kanë nevojë, pra që të jetë një lloj fondi, të jetë një lloj të holla të jenë domethënë në llogarinë bankare normalisht që sa më shumë që t'jen, aq më shumë shpërndahen. Tani, antarësimi është nga ana vullnetare. Unë desha të përmend edhe festën e radhës së forumit që e keni në Oslo. Në datën 24 shkurt, në orën 16 deri në orën 21, do të vi në baza humanitare e madhja Remzia Osmani bashkë me Nezat Osmani, të cilët edhe në Suedi kanë dhënë para një viti një koncert humanitar. I ftoj të gjithë bashkëtetarët tanë që të vinë, të marrin pjesë, ne si admine dhe antare të forumit kemi nisur tashmë të paguajmë hyrjen tonë, megjithëse nuk mund të vim, e bëjmë këtë në mënyrë solidarizimi për
për të shtuar sa më shumë të holla që mblidhen gjatë qaj feste, ne do kënaqemi me të gjithë pjesëtarët atje me anë të Facebook-ut, duke i parë sa mirë do ja kalojmë me njëri tjetrin, që po mblidhen gjithë bashkë me një qëllim shumë të madh, humanizmin. Dhe në këtë mënyrë neve japim edhe kontributin tonë, edhe mbështetjen tonë, pra i ftoj të gjitha gratë në Oslo. Në unë nuk bisedoj, nëse do ta lexoj mirë adresën, Tveten Weifen, Weifen 158 në Oslo. Ne do ta lexojmë, edhe normal që do ta shpërndajmë edhe në gjitha portalet që kemi këtu të shqiptarëve, edhe në radio, edhe do ta bëjmë një informacion shumë të bukur me këtë rast. Kështu që në atë mënyrë ne do të kontribuojmë, do të ndihmojmë në atë mënyrë të informacionit, për shembull, që të informojmë sa më shumë njerëz që të vinë në këtë koncert humanitar. Mirpo Rjeta, me të vërtetë ishte kënaqësi shumë e madhe të jemi këtu së bashku përmes telefonit, ku me siguri se deri në atë datën para se bëhet ky koncert do ta bëjmë edhe një bashkëbisedë dhe do ta kemi me siguri edhe njërin prej prezantuesve ose përfaqësuesve të Norvegjisë që janë në Norvegji tek ne në musafir tonë studio dhe mund ta bëjmë edhe një bashkëbisedë tjetër para se të vi të afrohet dita ose ai mbrëmja atij koncerti ose asaj mbrëmje. Kështu që ne me të vërtet do të informojmë anën në rjetëve që i kemi sociali këtu edhe portaleve gjithë shqiptarët anë bon botës, pra që të dinë sa ma shumë për këtë organizat. Ne të falëndërëm shumë sonte që ishe sonte me ne, i kemi këtu kolegët dhe Metushe dhe Regja, më falim Metushe dhe Femiju, me zë presim pra të i ledzojnë përshëndetje se ka për shumë, përshëndetje me siguri merë shumë minuta. Do të ju lutë shatë mjetë një dhe një minutë kohë. Festa do tjetë me datë 24 shkurt është e diel, pre orës 16 dhe në orë 21, dhe do t'i lutesha të gjithë bashkëdhetarëve tanë që po na dëgjojnë në këto momente të kërkojnë në Facebook faqen e shoqatës Humanizmi FFSH, Forumi i Femrave Shqiptare, ta pëlqejnë faqen e shoqatës dhe të ftojnë edhe miqtë e tyre, burra apo gra, nga do që janë të Facebookut, që të ndjekim punën tonë dhe në çdo rast të ardhshëm mund të jenë në dieni për çdo gjë, për çdo aktivitet që ne vëmë. Normal, pra ne do të tregojmë edhe disa herë gjatë programit sonte edhe gjatë programit tjera, pra që të jemi në këtë faqe sa më shumë të informohen edhe të shohim pra të gjitha të arritjurat dhe projektet e juve që ndjeni duke ndihmuar. Orjet tani të falenderojm shumë edhe një herë, të dëshirojmë një weekend shumë të bukur, punë të mbar, bravo. Ne jemi në përcjellën e juaj, pra ju përcjellim këtë kohën edhe normal që informojmë edhe gjithë bashkëdhetarët kudo që janë se çka është duke punuar. Është shumë mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kënaqësia ishte imja dhe për mundësi që na dhatë dhe ju uroj dhe juve një transmetim të mbar dhe i përshëndes të gjitha anëtarët e grupit, i shoh që janë duke shkruar në masë të madhe, i përshëndes të gjitha, ne bashkëprap shihemi live në grupin ton dhe ju uroj një natë të këndshme sonte. Faleminderit shumë. Suksese. Natën e mirë. Natën e mirë. Ja, pra, kënaqësi e madhe, pra, që i kishim Orjetën drejt për drejt nga Holanda. Ne kemi përshëndetje urimet që kanë arritur këtu, deri sot ta bëjmë kontakte me musafirin që do të kemi të radhës nga Kosova. Me tush, femi, ju i dini, pra, lexoni se ka... Po, do të lexojmë diçka. Kjo ishte kënaqësi në realitet për neve këtu në studio. Ta kemi rastin si Orjeta Krasniqit na informon, më thonë, në detalje, dhe ishte shumë e qartë, besoj, për gjitha motrat tona shqiptare këtu në Norvegji sonte që ne kanë ndjekur, që ta përqjellin, domthonë me vëmendje punën e tyre që e bëjnë, të pëlqejnë faqen e tyre po ashtu në Facebook që të informohen kohë pas kohë, domthonë për punën e ndodhit të tyre që i bëjnë ta për vendlindje, domthonë na gjen në Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, Maltezi apo kudo që është e nevojshme, sidomos me ato rastet ku janë familjet me persona që kanë aftësi të aftësisë të kufizuara. Shumë mesazhe që i përshëndesim atë gjë se fëmës më shku gjithë me një. Do i lexoj me emra vetëm Salush, atëherë sepse s'kemi shumë kohë, mund t'i përmendim me emra sepse ka pra. Tekste sen ata shumica që nuk kanë mundësi të kenë qasjen në Facebook për shembull ose në Instagram ose dikun tjetër, asë gjenin mundësi është shumë lehtë për shembull, për ndryshe se kemi dëgjues që janë edhe në net radio edhe në FM dhe ata janë të asoj llojit dëgjueshmërisë për shembull, mirë, po këta që në Facebook normal është një bonus i madh që kanë mundësi edhe të shohin edhe